Djali i Agjestim ishte 5 vite me i madh se unë dhe banonim në një shtëpi. E kisha mjaft e vështirë që ti përballoja ato tentimet e ti që vazhdimisht donte të me kapte me zorë. Ai nuk donte që të me detyronte, por gjatë gjithë kohës mundohej të ma mbushte mendjen që unë ta humbisja vajzën intime me atë. Shpesh herë, kur mbesnim vetëm në shtëpi, a i zhvishej i tëri për para meje. E nxirrte atë shkopin e ti për para meje dhe e tunte me dorë, e madjen nga një herë, edhe pse nuk doja unë, a i ma fuste atë shkopin e ti në gojë, dhe me bënte që unë t'ja merja në gojë e t'ja lepia. Këtë gjë ma ka bërë, po thuaj se sa herë që mbesnim vetëm. Unë nuk e kisha halin që atë e kisha djalë të gjagjaj, por me shumë kisha frikë që ta bëja atë punën në shtrat me atë, sepse mendoja që do të kisha dhimbje të madhe, duke u nisur nga fakti që djali i gjagjajt ishte shumë i fuqishëm dhe kishte një natyrë të ashpër dhe shumë burërore, nga që edhe punonte punë të ndryshme fshati. Në njërën anë, edhe mua ma kishte qefi që ta provoja. Isha shumë kurioze, dhe gjithmonë mendoja që kur të mbushja 18 vjetë, të gjeja një të dashur, e pastaj të bëhesha e tia edhe në shtrat. Por kur unë u bëra 18 vjeqe, lidhjet me qunat nuk me shkonin edhe aq mirë. Isha në shkollë të mesme në qytet, dhe udhtoja nga fshati për të shkuar në shkollën time. Djemt nuk më varnin, nga që isha vajzë nga fshati dhe pak pa mbushur moshën 19 vjeqe, e kuptova që më mirë ta bëja atë punën në shtrat me djalin e gjagjajt se sa me këto qytetarët e klasës që nuk më varnin asnjëri. Unë fillova të ndryshoja shumë, dhe trupi filloi që të ma kërkonte knajsin e shtrat, dhe e kuptova që tashme isha e gatshme që ta humbisja vajzenin me djalin e gjagjaj tim. Tani fillova unë që t'ja bëja me dije djalit e gjagjajt që isha e gatshme që të bëhesha e tia. Kur isha duke bërdosh, e lija derën e banjos qëllimisht e hapur, që djali i gjagjajt të vinte e të më shikonte. Shpesh herë, kur ishim vetëm në shtëpi, dhe djali i Agjës ishte duke parë do një film në televizor, unë dilja e zhveshur nga dushi dhe kaloja nga saloni e zhveshur, sikur nuk e kisha mendjen të kaj. Por tani, nga që ishim rritur, djali i Agjës ishte shumë i kujdesshëm, dhe nuk ma thoshte me aq troç që dua të ta kenaj zogun ashtu siç më thoshte më përpara. Thjesht tani e kuptoja nga shikimet e tij që akoma ishte i djegur për të më futur në shtrat. Por mua nuk po më pritej dhe isha shumë kurioze të shikoja se sa qef ishte ta bëja atë punën në shtrat. Dhe kështu gjeta momentin më të mirë për ta bërë atë punën. Kur djali i Agjës po bënte dush dhe kishte lënderen pakës të hapur, unë ika në dhomën time, i vesha një palbrek të holla me një vijë në mes. E mora një peshqir në dorë dhe u futa aty në banjo ku djali i Agjës po lahej. Kur hyra brenda, i thash me falë, por nuk e dija që ishe këto, dhe unë erdha për t'u larë. Eja, më tha, eja se ka vend për të dy ne. Jo, i thash, kam frikë se ti do me kapësh, po të vija ty të këti. Jo, tha, nuk të bëj gjë. Me shumëta që mund të ndodhi, është vetëm një shqyërje zogu, dhe asgjë më tepër. Tani, i thash, ma mbushë mendjen, dhe u futa aty poshtë dushit me djalin e Agjës,
por breket nuk i hoqa. U futa ashtu me brek të veshura. Filuam duke e lidhatuar njëri tjetrin. Nga uji që po më rridhte në për trup, breket e mia u lagen dhe u bën si të te i dukshme nga që i kisha shumë të holla. Zogu im me shihej posh brekeve, si kur mos të kisha asgjë të veshur, dhe në atë moment i hoqa edhe breket. Djali i Axhës, sa po e pa zogun tim të ruar, ma vendosi dorën aty poshtë dhe ma futi një ringisht aty brenda. Quditërisht nuk pëndjeja fare dhimbje, por me pëlqeu dhe unë zeha shumë. Unë gjithnjë kthehesha me vithen nga ai dhe fërkoja vithet aty tek prehri i djalit të Axhës. Me pëlqente shumë, kur e ndjeja atë shkopin e ti të ngritur, se si me prekte shalet e mia dhe rëshqiste aty të gvija e zogut tim që ndahej në mes. Doja ti thoja që të ma fuste shkopin brenda, por djali Axhës ma ofroj të gbuzet dhe me tha që t'ja merja në goj. Unë isha nxehur shumë dhe me dukej që akoma pa ma futur filova të ndjeja kënaqësi. Tash me mosha e kishte bërë të veten, dhe nga që me përpara, me zia merja në goj, tani, më të vërtet, isha shumë e uritur për shkopin e djalit të Axhës, dhe ja merja në goj me plot kënaqësi, madje me vinte që t'ja kafshoja nga uria. Ati shkopi ju ngrit shumë, dhe pastaj, unë duke ja marrë në goj, ja lepia edhe vezet e tia. Ju ngrit dhe ju bë i fort, ju bë edhe me i hishem nga që e kishte të lagur nga uji, dhe i shëndriste shumë. Unë ngrita unë në këmbë, dhe unë bështeta në murë. Djali i Axhës erdi dhe filloj që të me puthte, e pastaj, ma ngriti njërën këmbë dhe ma mbajti me dorë. Me dorën tjetër, ma ofroj shkopin e ti të gzogu im. Unë umbajta në qafën e ti që të mos rëshqisja, dhe aty me hyri brenda për të paren herë. Kësaj radhe me dojgji pak, deri sa ma futi brenda që të gjithin. Kena që sha shumë, kure ullja kokën dhe shikoja aty, të këshalet e mia se si me futej shkopi i djalit e Axhës në zogun tim. Ati i rinte ai shkopi i ngritur shumë, dhe i kishin dal edhe damarët dhe ma fuste shumë thell sa që filloj të me përzihej stomaku. Pastaj me tha që të kthehesha me kurriz nga ai, dhe t'i ngrisja vithet. Do e provojmë që ta fus edhe të gvithet, me tha djali i Xhaxhajt. Unë i zjata duar mbrapa dhe i mbaja vithet e mia me dorë, që ti hapja e ti bëja vend ati që të ma fuste edhe në vithe. Ai e ofroj kokën e shkopit e ti, dhe kokën e shkopit ma futi brenda vitheve të mia. Pastaj, duart mi vendosin e bel, u ofrua edhe me shumë dhe shkopi i ti humbiste në vithet e mia. Nëse doni të ndigjoni historin dhe i në fund, bëjni video në like, a nëse doni të përfundoj historin këto, bëjni subscribe. Të gjitha ta që duan të ndigjoni historin dhe i në fund, bëjni like videon.